personalisht, unë e kam ftuar Edi Ramën dhe e ftoj në çdo kohë, në çdo studio që të zgjedh ai dhe në çdo shesh publik, të ballafaqohemi pak. Dhe të shoh se kush ka shenja të senilitetit, të rrjedhjes, dhe të vit ja u tregojmë shqiptarëve. Rikthimi im nuk ka absolutisht në bazë ambicie për karrige, ambicie për para, ambicie për luks. Nuk del njëri të thotë se unë këto i kam patur edhe në moshë tjerë, edhe në një. Jo, tani as pak. Çfarë më mbetet mua nga mosha tani? Më mbetet eksperienca e çmuar. Paraqes një program para shqiptarëve me terma konkrete, siç keni konstatuar dhe ju. Por eksperienca ime qeverisëse më lejon mua të parashikoj me vërtetësi të madhe realizimin e këtij programi. 100 ditët e para do t'jenë 100 ditët e transformimit të Shqipërisë. Pak të eksperiencë të garantoj që nuk do mund të premtoja. E vërteta është që makthi i tij është i Kris Lasivita. Unë ja u thash. Atë gjumi nuk e se. A i shkallmoj komplet pas të faqës së Kris në kratë Sali Berishës.